Kryeministri Rama e nisi ditën e tij në zyrën e presidentit të Republikës Bajram Begaj. Takimi mes tyre zgjati për rreth 30 minuta, ndonse asnjë rapal nuk ka nxjerr detaje nga takimi duke u treguar hermetik. Edhe pse nuk dhan informacion rreth takimit, të dyja palët e cilësuan atë si një rutinë. Megjithatë, ky takim zhvillohet 3 ditë para vizitës së kryeministrit Edi Rama në Greqi, ku pjesë e agjendës është edhe një takim me ministrin e jashtëm Nikos Dendias. Një nga çështjet që pritet të diskutohet, e cila prej vitesh nuk ka arritur ende në një konsensus mes dy vendeve fqinje, është edhe çështja e kufirit detar. Me datë 20 mars, pritet të hapet dhe ekspozita e Ramës në Zapion Megaro, në të cilën do të shoqërohet dhe nga homologu grek Kyriakos Mitsotakis, që më pas do të kenë së bashku dhe një dark. Takime pritet të ketë edhe me kryetarin e parlamentit Helen Kostas Tasulas, si dhe me presidenten. Në ditën e fundit të vizitës, më 21 mars, Rama do të marrë pjesë dhe në forumin ekonomik të Delfit.